Njohës të zhvillimeve politike në Kosovë thonë se hapja ambasadës o Kosovës në Jerusalem është qështje që u takon asaj dhe Izraelit dhe që do ndërhyrje nga cila do pale tret është përpjekje për të ndikuar në pavarsine vendimarje së Prishtinës. Kosova hapi të djelen ambasadën e saj në Jerusalem duke nxitur reagimin e autoritetit palestinez, disa vendeve të ligës arabe dhe të Turqisë, e cila u bëri thirrje udhëhecësve të Kosovës të heqin dorë nga ky hap, siç u tha, i papërgjegjshëm. Analisti amerikan David Phillips, profesor në Universitetin e Kolumbias, tha në një bisedë për zërin e Amerikës se qëndrimi i Turqisë për vendodhjen e ambasadës së Kosovës është thjesht pjesë e një manipulimi më të gjerë të saj dhe një përpjekje për të shtypur vetvendosjen dhe sovranitetin e Kosovës. So Kosovo can make its own decisions. It's not a colony of the US or the EU or of Turkey. Kosova mund të marrë vendimet e veta. Nuk është koloni e Shteteve të Bashkuara ose Bashkimit Evropian ose e Turqisë. Ajo duhet të veprojë në interesin e saj kombëtar. Sinqerisht, Turqisë nuk i bëhet vonë për Kosovën dhe dëshiron ta përdorë atë për qëllime politike dhe ekonomike. Kjo polemike rreth vendosjes së ambasadës është vetëm një mënyrë e Turqisë për të projektuar ndikimin dhe fuqinë e saj dhe mbi këtë bazë Kosova duhet të refuzojë kërkesat e Turqisë. Turqia nuk po vepron në interesin kombëtar të Kosovës. Ajo po djeg një anxhet islamike dhe duhet të njehet si e tillë, tha zoti Phillips. Me një shkurt, Kosova dhe Izraeli vendosën marrëdhënie diplomatike që ishte pjesë e pajtimit të arritur në kuadër të një dakordimi për normalizim ekonomik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, më 4 shtator në shtëpinë e bardhë në praninë e ish-presidentit amerikan Donald Trump. Është një rrjedh logjike, domethënë hapja ambasadës në Jerusalem për arsye se ka qenë pjesë e një pakuje të marrëveshjes në Washington, andaj ajo është kurorzuar edhe me hapjen e ambasadës. Ka qenë kontroverse kjo çështje, sidomos nga disa vende të cilat nuk janë raporte të mira me Izraelin, siç është Turqia, ndonëse në të kaluarën këto dy vende kanë pasur marrëdhënie shumë ngushta dhe bashkëpunim shumë të ngushtë. Mirë po, kjo është një çështje, një vendim i një shteti sovran. Turqia radhitet e treta në mesin e investitorëve më të mëdhenj në Kosovë. Analistët besojnë se reagimet rreth hapjes së ambasadës në Izrael nuk do të ketë ndikim në marrëdhënie dypalshe Kosovë-Turqi. What's relevant is Prishtina and its relations with the United States. Ajo që është e rëndësishme është Prishtina dhe marrëdhëniet e saj me Shtetet e Bashkuara, dhe është e rëndësishme që qeveria e Albin Kurtit në formim me sipër të veprojë në një mënyrë që përparon interesat e Kosovës në aspektin ekonomik, tregtar, si dhe në aspektin e sigurisë. Unë nuk e shoh Turqinë duke tërhequr investimet e saj. Kjo nuk është një perspektivë e arsyeshme, tha zoti Phillips. Shpresoj që nuk do të ketë përkeqësimet marrëdhënieve me Turqinë. E kuptoj se do të ketë një farë lloj ftohje, ose në këto raporte, por ne konsiderojmë Turqinë një vend partner, po ashtu një vend mik, i cili ka ndihmuar Kosovën në të kaluarën dhe vazhdoi të bëjë këtë, por ky nuk është një akt që shkon kundër Turqisë. Zoti Phillips thotë se Kosova do të bënte gabim të madh nëse i nënshtrohet trysnisë së Turqisë. Yeah, Turkey's been on a campaign to expand its influence in the region for years. Turqia ka qenë në një fushat për të zgjeruar ndikimin e saj në rajon për vite me radhë, atë bën duke eksportuar islamizëm, duke përvetësuar pasuri tregtare dhe duke bërë kërcënime. Pse duhet që qeveria e Kosovës të nështrohet presionit të Turqisë? Duhet të veprojë në një mënyrë që populli i Kosovës mendon se është në interes të vendit. Duhet të punojë ngushtë me Shtetet e Bashkuara për të përfunduar vendimin, thot ai. Ministria e Jashtme turke tha të dielën se udhëhecësit e Kosovës kanë vepruar në kundërshtim me parametrat e vendosura të procesit të paqes, duke përfshirë rezolutat përkatëse të Kombeve të Bashkuara për statusin e Jerusalemit dhe duke dëmtuar vizionin e një zgjidhjeje me dy shtete dhe shpresat e paqes në rajon. Por zoti Phillips thot se ky argument është i paqëndrueshëm duke nënvizuar se çështja e Jerusalemit duhet të zgjidhet nëpërmjet dialogut Izrael-Palestinë dhe se Kosova mund të bëjë përshtatjet e nevojshme pas përfundimit të këtij procesi. Kosova u bë vendi i tretë që hapi misionin e saj diplomatik në këtë qytet, një veprim që pasoi njohjen e ndërsjellë me Izraelin në shtator të vitit 2020 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.